Për shqiptarët që u bashkuan ISIS e mbetën në kampet e Sirisë, tani ka një shpresë më shumë për jat dhesim. Këtë të premte, në Siri është nënshkruar një marrëveshje mes rajonit autonom të kurdëve dhe Republikës së Shqipërisë, fal të cilës 4 gradë 9 fëmijë të familjeve që u bashkuan organizatës terroriste ISIS ju dorëzuan autoriteteve shqiptare. Top Channel ka siguruar pamjet ekskluzive të nënshkrimit të kësaj marrëveshje, e cila firmoset për herë të parë me autoritetet kurde. Falenderojmë dhe një herë autoritetet për mbështetjen në mundësinë që na dha qeveria shqiptare të realizojë sot 13 shtetas shqiptar dhe shkëputjen e tyre në një ambient terrorist dhe fillimin e një jete të tjetër. Gratë dhe fëmijët ishin në kampe të ndryshme dhe u shpëtuan nga një operacion që zgjati 10 ditë. Operacioni është ndërmarrë në bashkëpunim me shërbimet amerikane dhe ato kurde. Gjatë mëngjesit të sotëm, drejtori antiterrorit Alban Dautaj së bashku me dy kolegët e tij morën dorëzim shqiptarët të cilët priten të mbërrinë në Shqipëri ditët e ardhshme. Top Channel ka kontaktuar me delegacionin shqiptar ku mësoi se të gjithë të rjat dhesuarit gëzojnë shëndet të plot dhe për arsye sigurie nuk mund të bëhet i ditur identiteti i tyre. Në gusht të një viti më parë, në një operacion të ngjashëm nga Siria, me ndihmën e konsullit të përgjithshëm shqiptar në Liban, u riadhësuan 14 fëmijë, 6 prej të cilëve të lindur në Siri dhe 5 gra shqiptare. Mes të riadhësuarve ishte edhe Endri Dumani, i cili u çua nga jati në vitin 2014 në Siri, e më pas jetoi 6 vite në kampin Al-Hol. Mes shqiptarve të mbetur në kampet në Siri është edhe motra e Endrit, Eva Dumani, e cila as në këtë operacion nuk mundi të riadhësohet.